Depozitat bankare kanë shënuar një tjetër rritje të ndjeshme gjatë vitit që lan pas, duke arritur shifrën e 1.22 trilion lekëve ose rreth 10 miliardë eurove. Shifrat më të fundit nga Banka e Shqipërisë tregojnë se kjo është vlera më e lartë historike regjistruar ndonjëherë në vend. Sipas të dhënave zyrtare, gjatë vitit 2021, kursimet në banka u rritën me 9.4% ose gati 860 milion euro, krahasuar me vitin 2020. Ndërkohë rritja më e madhe është shënuar në vitin 2011, kur depozitat u shtuan me 11.5% ose rreth 1 miliard euro. Dhjetori i vitit të kaluar ka regjistruar gjithashtu një rekord të kursimeve, duke arritur shifrën e 553.1 miliard lekëve nga 517 miliard lekë që ishte në vitin 2020. Sipas treguesve të Bankës së Shqipërisë, rritja e kursimeve në banka është përshpejtuar ndjeshëm dy vitet e fundit, pasi në periudhën 2017-2018 u shënua një rënje ndjeshme. Gjatë vitit pandemik, kursimet u nxitën nga moneda vendase, teksa individët nuk kishin shumë mundësi të shpenzonin, ndërsa në vitin 2021 është valuta ajo që ka udhëhequr rritjen. Sa i përket depozitave në valutë, 2021 është u mbyll me 663 miliard lek, në rritje me rreth 11%, ndërsa ato në lek me 6.3%. Valuta në euro mbetet moneda më e preferuar për të kursyer, e ndikuar dhe nga afruret e emigrantëve. Duket se ardhmja e pasigurt po nxit individët, bizneset dhe institucionet të lënë para më një anë për kohë të vështira. Një sjellje e tillë konsumatore e individëve sipërmarrësve për të rritur kursimet është vërejtur që prej fillimit të pandemisë.